Nëse linë qëndrore të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës janë shtuar hyrjedaljet. Kjo gjallëri është nxitur nga aktgjykimi i gjykatës kushtetuese i SHN-s së 21 dhjetorit që e detyron vendin të nënshtrohet procesit të parakohshëm zgjedhor. Andaj është mbledhur kryesia e partisë. E pas takimit në ngrytari Ahmet Isufi thot se partia është gati për garë, ndonë se nuk zbrapset nga ideja që Ramush Haradinaj të bëhet presidenti Kosovës. Shumëheqem në 7 komuna, bashkëqeverisim në 7 tjera, dhe po ashtu jemi të përgatitur që të udhëheqem edhe me qeverinë e Kosovës, vazhdojmë të mendojmë se Zoti Haradinaj meriton të jetë presidenti i vendit. E në Partinë Demokratike të Kosovës është shtuar një konferencë për media ku thonë se kanë pritur vendimin me që konsiderojnë se dy qeverit e kësaj legislature dështuan në dheqje. PDK-n kjo situatë e zë pa kryetarin Kadri Veseli që po gjykohet në Hagë. Andaj si pas ushtruesit të kësaj detyre, Enver Hoxhaj, vendi për kandidatin për kryeministër ende është i lirë dirësa partia do të garoje vetme. Ti besojnë PDK-s dhe jo atyre cilët një koalicion të shpresës, e shëndroni një koalicion të zhgënjimit dhe të mashtrimit. Në Lëvizjen vetëvendosje nuk është njoftuar për ndonjë aktivitet të ngjeshur. Vetë se deputetja Fatmire Mulhaxha Kolçaku që vjen në një takim komisioni në kuvend, është e bindur se ky subjekt po kthehet në pushtet. Gjitha zemrat rahin vetëvendosje këto ditë. Ndërkohë, ambienti të selia lidhjes demokratike të Kosovës nuk është fort i përshtatshëm për organizim të ngjeshur. Me gjithë këtë, edhe në këtë parti konfirmojnë se mund të hyjnë garës zgjedhore.